Për shëndet jemi i shemi live në Balkan Update në ABC News, unë jam Linda Karadaku. Në fakt, lajmi sot, dhe nuk është lajmë thjesht për sot, për këtë java, për këtë vit. Në fakt, është një lajmë e një vizite të pa precedent shumë të rëndësishme, që ka të bëj me sigurin, me politikën, me atë që ndodhë në rajonin e Balkanit Perëndimor, me atë që ndodhë në Evropë dhe ndoshta edhe për te. Bëhet fjalë pikrisht për vizitën në rajon të shefit të CIA, të CIA-s të shërbimit sekret amerikan, William Burns, i cili vizitoi Sarajevën, më pas Beogradin, dhe siç edhe është konfirmuar tashmë, aktualisht, në momentin që po flasim, është në takim në presidencën e Kosovës. Dim që Vjosa Osmani është në takim, por nuk ka konfirmime zyrtare, as nga ambasada amerikane në Prishtinë, por as nga presidenca apo qeveria e Kosovës. Si që edhe e thash, dim që po takohet me zonjën Osmani, nuk dim cili do tjetë, qëfar do të ndodhë me Kurtin, a do të ketë pra takim me kryeministrin Kurti, a është në takim kreu i inteligencës o Kosovës, ajo që dim është një vizit në rajon nga e cila të vetmet pamje që kemi parë janë ato të Sarajevës, ku në një mënyrë ndoshta krejt të pazakont, kreu i shërbimit sekret amerikan, pra kreu i CIA-s, takohet me antarët e presidencës së Bosnjë-Hercegovinës, pra një takim tipik politik që nuk është në natyrën e shërbimeve sekrete. Si pas analistëve dhe njohësve të çështjeve të sigurisë dhe të inteligencës në veçanti, përgjithsisht, sigurisht që krerët apo shefat e shërbimeve sekrete udhtojnë në të gjithë botën, por gjithmonë larg syve të medias. I vetmi ose vetmja pjesë e takimit ku patëm vizualisht një, le të themi, pamje apo foto të vizitës kreut të CIA-s ishin ato në Sarajevë, pra në Bosnjë-Hercegovinë. Do të shohim sot, dhe për sigurisht po e ndjekim hap pas hapi vizitën e Burns tashmë në Kosovë, dhe do të shohim të paktën nëse do të kemi ndonjë foto apo pamje të zotit Burns nga takimi i tij me krerët e shtetit të Kosovës, veçanërisht me presidenten Vjosa Osmani. Ne do të fillojmë të diskutojmë në fakt, dhe kjo është tema kryesore për sot, me Avni Arifin, i cili ka qenë krye negociatori i Kosovës në dialogun me Serbin, por jo vetëm kaq, ka qenë edhe ambasadori i Kosovës në vendet arabe. Avni, përshëndetje, faleminderit shumë që jemi ne sot. Përshëndetje, Linda. Atëherë, unë e fillova, dhe kjo është ngjarje e madhe, do me thonë, vizita e kreut të CIA-s në Kosovë është vërtet ngjarje e madhe. Si e mendon ti, çfarë duhet të presim nga kjo vizite e kreut të CIA-s, kur dihen tashmë që dy zonat e nxehta në Ballkanin Perëndimor janë Republika Srpska në Bosnjë-Hercegovinë, veriu i Kosovës në Kosovë? Gjithsesi, kjo vizitë është një rëndësie të veçantë, e posta qërërështë sepse vjen në një kohë ku, nëse mund të shprehem, bota është duke u qërëgulluar. Javë të kaluara ne kem pa një dimenzion të rritë e luftës në Ukrajin, ku forcat Ukrajinës e kanë deportuar thellë në teritorin rus. Pastaj mundësia mes luftës, mes Izraelit dhe Iranit dhe një luftë rajonale është gjithë një më madhe. Mirë po, mbi të gjitha dhe kjo ka të bëjë me faktin se është thonë shumë herë edhe dihet qartë, që Rusia me të vërtetë është e interesuar që të krijojë edhe një zonë krize dhe një zonë potenciale krize do të ishte Bosnia, duke e marrë parasysh se Dodik është në masë madhe edhe i rekrutuar nga shërbimet ruse dhe nga qeveria ruse dhe është një aset i fuqishëm, aset nuk kisha me thonë i fuqishëm, por një aset i politikës ruse. Pra ndaj ekziston jo vetëm friga, por një lloj, jo nuk kisha thonë friga, por ekziston një rritje e gatishmërisë së Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të reagojnë shumë shpejt dhe që të parandalojnë dhe eskalim të situatës në Ballkan. Si duket pat efekt, do të kishte paraemruar në qershor se do të marrin masa për shpalljen e pavarësisë, për shkutin e Republikës Srpskës, kurse sot tha se natyrisht se nuk ka asnjë lëvizje dhe nuk do të ketë asnjë lëvizje që të nën integritetin. Pikërisht për këtë, Avni, me njëherë, mbasi u largua kreu i CIA-s nga Sarajeva, Dodik del dhe tot, ne e mbështesim sovranitetin e Bosnjë-Hercegovinës, nuk kemi asgjë me sovranitetin e Bosnjë-Hercegovinës, duket që mesazhet duhet kënë qënë vërtet shumë të ashpra, via të kuqe, të thëna, të shprehura shumë qartë, për ta bërë një njeri si Dodiku, ai që është pro-rus, dihet
që të dalë brenda 24 orësh me një qëndrim tjetër. Por në fakt ajo që dua të të pyes është të kthehemi pak tek këto halle tona që do të thotë Kosova. Vizita e William Burns në Prishtinë, takimet në Prishtinë, çfarë mesazhe shpritet që të jap? Dhe a do të kemi të njëjtën gjë? Pra do të kemi një lloj ndryshimi ndoshta radikal në Prishtinë pas vizitës së kreut të CIA-s? E kanë fjalën gjithmonë për qeverinë dhe kryeministin Kurti. Lina, një ndër shqetësimet e shumë vendeve të BE-s, dhe jo të mos dëshmërisht, jo miket Kosovës, ka qenë kur e kemi shpallë pavarësinë, është se mos shpallja pavarësisë do të destabilizoj rajonin. Shpallja pavarësisë për kundrazi, edhe politike a Kosovës që kemi pasë gjithë ato vite, e ka stabilizu rajonin, dhe ne nga Kosova kur s'kanë shku lajme të pasigurisë, dhe më thonë Kosova nuk ka qenë më boremi pasigurisë që nga viti 2008. Në vitet e fundit, me që nga ardhja e kryeministit Kurti, me vendimet e njanshme dhe të pa koordinuara, dhe mund të theme dhe të befasushme për partneret, për shtetet e bashkurat Amerikës, për trupat e NATO-s, shpesherë ne kemi ardhë një situatë ku me të vërtet është kemi qenë afër destabilizimit situatës, dhe pastaj kemi pas edhe sulmet e terroriste dhe përgatitje terroriste që vazhdon të bëjë Serbia si faktor kryesor dhe mbase i vetëmi i një destabiliteti në Ballkan. Dhe kjo vizit vjen faktikisht me kërkesa eksplicite sigurt të drejtorit të CIA-s që Kosova duhet përmbahet definitivisht nga veprimet e njanshme dhe Kosova duhet në çdo veprim posaçërisht kur kemi të bëjë me urën të koordinohet me partnerët, me vendet aleate dhe me vendet që janë faktikisht vendet kryesore apo mbështetjet kryesore që mbështesin Kosovën. Pra presim nga unë pres që drejtori CIA-s do të kërkon që Kosova të mos befasë bashkinë ndërkombëtare, që Kosova të ndërprejnë këto praktika të veprimeve të njanshme, të kthehet dialogut dhe të koordinoj veprimet me vendet aleate. E kuptoj. Edhe diçka ndërkohë, unë jam duke parë dhe duke ndjekur edhe nëse cilat janë në fakt lajmet më të fundit në lidhje me vizitën e Zotit Burns. Ajo që po më bën përshtypje është që në ndryshim për shumë nga Beogradi ku s'kishte as edhe një foto të vetme nga vizita e Burns atje. Ne shohim që tani në mënyrë shumë transparente kreu i CIA-s kalon në oborrin e ndërtesës ku është edhe presidenca edhe kuvendi i Kosovës për të hyrë në takim me presidenten Osmani. A do të thotë kjo që, sepse këto gjëra nuk bëhen rastësisht, Avni, ju e dini po aq mirë sa unë, a është ky një mesazh më vete për Kosovën, për të treguar që ne jemi këtu dhe ne po i vëmë vijat e kuqe, apo jo? Gjithsesi, si e përmendë dhe ju, vetë fotografitë janë mesazh, në mënyrë permanente, jo vetëm drejtori i CIA-s, patmirësisht edhe drejtori i CIA-s, në mënyrë permanente e kanë shprehë për krahjen dhe garancionet që shtetet e bashkurat Amerikës kanë për ruajtjen e sovranitetit dhe integritetit teritorial të Kosovës dhe sigurinë e qytetarëve të Kosovës. Dhe për me u plëcu ju, nuk i kemi po këto foto në Beograd, po i kemi po një foto tjetër. Në mënyrë paralele, e kanë tjerë ambasadorin rusë që është në Beograd, dhe po është fotografin e presidentit Vučić me Arzhenkon, që edhe ajo është mesazh në veti. Me gjithat, ajo që ka intereson Kosovës është kjo pikturë, sepse populli i Kosovës është ndër popujt më mik që ka ndaj, që është ndaj shteteve të bashkuara të Amerikës, është shumë mirënjohës. Dhe populli i Kosovës është gjithmonë i gatshëm me punu bashkë me shtetet e bashkuara të Amerikës. Dhe nëse ka shkundur herë ndonjë mesazh tjetër nga qeveria aktuale, ajo duhet korrigjohet, sepse ne synojmë vendosjen e sovranitetit të plot në çdo pjesë të territorit të Kosovës, integrimin e plot të Kosovës në gjitha strukturat euroatlantike e posaçërisht në NATO, por gjitha këto politika më mençur dhe urësia politike e Kosovës që i ka sjellë rezultate e Kosovës është bashkë me shtetet e bashkuara të Amerikës dhe bashkë me gjitha këto blerat që përfaqëson pikërisht edhe drejtori Burns. Eksakt. Në fakt, edhe këtë dua të të pyes, do doja një analizë shumë transparente në lidhje me këtë. E nisa me Bosnjë një rastësisht dhe me Dodikmu një rastësisht, naturisht Beogradi më pas, ku gjithashtu janë dhënë mesazhe shumë të qarta. Cili mendon se do tjetë mesazhi i qartë, i prerë, me vijat e kuqe, i shefit të CIA-s, duhet theksuar, i shefit të CIA-s për kryeministrin Albin Kurti?
Po flasim për urën, besoj se një nga vijat e kuqe sigurisht do të thuhet edhe për urën, besoj se ajo do të jetë që asnjë veprim nuk guxon të jetë i njanshëm. Dhe e dyta, unë besoj se do të ketë kërkesë eksplicite që Kosova t'i kthehet koordinimit dhe partneritetit me vendet aleate, e posaçërisht fuqizimin e bashkëpunimit dhe ruajtjen e integritetit të mekanizmave të sigurisë, duke filluar nga AKI, e cila imazhi i cilës kohëve të fundit ka filluar të goditet me disa veprime të pakontrolluara të zyrtarëve të saj në lidhje me mediat, por edhe mekanizmave tjerë të sigurisë të policisë të Kosovës, me cilat do të kërkohet sigurisht një bashkëpunim i madh. Kosova në asnjë formë, në asnjë mënyrë, as nuk është në interes e as nuk mund të ketë përfitime nëse miqtan e shohin si faktor destabiliteti. Nuk kemi qenë kur faktor destabiliteti dhe nuk jem as burim i destabilitetit në Balkan. Dhe si tilë do të kërkohet nga kryeministri Kurti që nëse dikush ka pas dyshime të tilla, këto dyshime të faktikisht të përmbyllë dhe të jevitoj. E kuptoj. Edhe diçka, për ta përmbyllur këtë pjesë në lidhje me mesazhet që pritet t'i jepen kryeministrit Albin Kurti. Kam lexuar sot analizat dhe komentet e bëra në mediat e Bosnjës-Hercegovinës në lidhje me vizitën e bërës atje dhe ndryshimin radikal të qëndrimit të Dodik brenda 24 orësh. Ndërkohë që i njëjti Dodik është ai që fyen diplomatët amerikanë që nga ambasadori Murphy në Sarajev deri në Washington. Është i njëjti Dodik i cili tregohet sfidues ndaj diplomacisë amerikane, por nuk guxon, ta themi kështu, shqip të bëjë të njëjtën gjë me kreun e CIA-s dhe bën eksaktësisht atë që i kërkohet kur kreu i CIA-s shkon në Sarajev. Mendoni që kryeministri Kurti, sfidues ndaj politikës amerikane, ndaj diplomatëve amerikanë deri në nivelet më të larta, njëri që është kthyer në problem edhe në marrëdhëniet midis Prishtinës dhe Washingtonit, mendoni që do të shohim të njëjtin ndryshim radikal te Kurti, pra që nuk do të guxojë ndoshta që të i thotë jo porosive dhe mesazheve të William Burns? Ne kemi të qartë që deri më tash, ne kemi të qartë raportet, tepër kisha më thonë, unë i quaj për toke, nësë Kosovës dhe shtetet dhe bashkurat Amerikës, por kjo nuk është pranuar kur nga ona e Kurtit. Qëfar do që të Kurti nuk do të shijet si një ndryshim i retorikës shumë, sepse nuk po e pranën, edhe kemi po edhe qëfar pritje, askush nuk do të nga departamenti shtetet, apo nga mekanizma shtetënorë në Washington që të bisedoj me Kurtin, me gjithat Kurti ka atë gudzim dhe të thotë se kur s'kanë qenë raportet ma të fuqishme nëse Washingtonit dhe Prishtinës. Prandaj, do tjetë shumë shtirë me e po në retorikën e tine atë ndryshimin, ndryshimin në kashi pozicionit të shtetëve të bashkuarët Amerikës. Mirë po, nëse ka pos ndërmen që të bëjë veprimet caktuara dhe kërkohet nga drejtori i CIA-s që të mos me ndërmerën veprimet caktuara, është e sigur se ajo do të ndohë, sepse me gjithat, gjithë kush e din se me kënë kemi të bojmë dhe me gjithat kemi të bojmë me drejtorin e shërbimit më të fuqishëm bot, të shtetit më të fuqishëm bot, e që e ka përkrahjen populli Kosovës nga po kështet me gjithë mekanizmat e saj, në dirim dhe pavarësin e saj dhe në përkrahjen për antarësim në gjitha organizmat ndërkombëtarë. E qartë. Ndërko, ka pasur një moment shumë interesant dje në Prishtinë që është kapur sigurisht nga kamerat, gazetarët atë pun kanë, kur ka mbaruar konferenca e përbashkët e shtypit e Huvenier me presidentin Osmani. Dhe pikërisht aty dëgjohet Huvenier duke i thënë presidentes në një farë mënyre, duke i kërkuar ndjes, nuk doja ta thosha, por dhe ka të bëj pikërisht me qëndrimin dhe marrëdhënien e Zotit Kurti dhe qeverisë së tij me Shtetet e Bashkuara, dhe dëgjohet presidentja që ofshan, kështu thuhet në Kosovë apo jo. Do doja që ta shikojmë pak bashkë këtë video dhe do doja opinionin tënd. Mendon që presidentja ka ardhur koha që të dalë hapur dhe të flasë se si në të vërtet janë problemet e krijuara, përveç asaj që e ka thënë tashmë, por cilat janë vërtet problemet? Po. Unë së të kam po një postim. E kam parë, Avni, po do doja të shikojmë videon. Po, edhe pasaj më thuaj atë që mendon. Në treshtë. Why do you do it?
Atëherë, Avni, ti thua që për te ofshamës së presidentes Osmani, ajo duhet të dalë hapur publikisht dhe të thotë si janë në të vërtet tani marrëdhëniet midis qeverisë së Kosovës, kryeministrit Kurti dhe Shteteve të Bashkuara dhe Washingtonit dhe të gjitha problemet në mes, sepse kjo ndihmon popullin e Kosovës në fund fundit për të parë qartësisht ku janë problemet, apo jo? Du të them disa elemente të kësaj situate shumë interesante. Të një pjesë e popullit të Kosovës ekziston bindja se edhe kur ka fillu lufta shlirimtare në fillim, bile na kanë quajtur terrorist, por pastaj na kanë koordinu, na kanë ndihmu, dhe bile na, edhe në atë kohu që këja edhe tash Kurti është i koordinuar me Amerikanët e posaçërisht me Britanikët, mirë po nuk mund të apojnë publike. Këtë propagandë, Lëvizja Vendosi e ka fuqizu shumë në popull, që nuk ka asnjë problem me qeverinë amerikane. E para, e dyta, presidenti Osmani e din raportet më së mirti. I takon presidentës Osmani që të dalë për para qytetarëve të Kosovës dhe të thotë cili është niveli i bisedime, e niveli i marrëdhënieve Kosovë, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ne që njohim paka shumë rrethanat, kemi kalu në për procese. Unë personalisht me një vitë e mija, shoh se kur në, që nga viti 1989, nuk kam po ndonjëherë që raportet Kosovë-SHVA kanë qenë më keq se sot tani. I takon presidentës të dalë për para opinionit dhe për derisa të mos ofshoj në takimet të tila, po të dalë dhe të thotë se cilat janë problemet, çfarë probleme shkemi dhe ku janë raportet që kemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Një fotografi që kishë përdorë kryeministri në atë koktejl me kandidatën për president Kamala Harris, ajo po shfrytëzohet nga militantët e vetëvendosjes, faktikisht të thonë se nuk ka asnjë krizë në raportet Kosovë Shtetet Bashkuara të Amerikës. Por ka krizë mes raportet dhe këto janë shumë serioze. Vërejtjet e Shtetet Bashkuara të Amerikës janë shumë serioze sa i përket funksionimit të qeverisë Republikës të Kosovës. Krejt që ka duhet, presidenti i Kosovës është të dalë dhe të regoj të drejtën, të regoj të vërtetën. A kemi sfida me jo vetëm me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe vendet kryesore ale atë. Dhe pambarësisht proceseve, që në shumë procese, në shumë në ato që fa, po kërkon qeveria Kurti ka të drejtë, pse jemi në këtë gjendje? Ka kanë ndodhë që Kosova nga partneri më i dashëm i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, që ndërrohme një partner që si që tha një zyrtari i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ka humbë entuziazme për me ndihmu Kosovën. Qka ka ndohë? Ne jemi njëti popull që duam Amerikën, që e mbështesim Amerikën, qfar ka ndohë në të raporte? Ka orë momenti i fundit që të humbet, që faktikisht të zhduket, qfar do dyshimi që mund të egzistoj, sepse në bindjen time, qeveria Kurti është duke e mashtruar opinionin, është duke e thonë se ne e kemë përkrahje, ne kemë siguri e përkrahje ndërkombëtare, dhe nuk e kam përkrahje ndërkombëtare. Përkrahja ndërkombëtare ka qenë gjithmonë tepër me rëndësi për Kosovën, edhe atëherë, edhe në gjithë situatë për klasë, kur kemi pasur të drejtë, ne kemë të drejtë në kërkesat tona, kemë të drejtë në ato që ka përkërkon Kurti. Mirë po, shpeshherë veprime duhet bëhen pasi se sigurohet përkrahja ndërkombëtare. Edhe nëse nuk është siguru përkrahja ndërkombëtare, përgjegjësia nuk duhet të gjendet ndërkombëtare, por duhet të kërkohet te vetvetja. E kuptoj. Ndërkohë, duke qenë edhe për të mbetur edhe pak të kjo, ndoshta edhe për të ndihmuar që njerëzit ta kuptojnë ndoshta më thjesht. Kosova ishte në të drejtën e vetë, dhe shqiptarët sigurisht ishin në të drejtën e vetë edhe para 100 vjetësh, edhe para 60 vjetësh, edhe në 81-shin, edhe në 91-shin. Por u desh të vinte 98, 99-ta që Kosova të çliroi pikërisht sepse kishte këtë mbështetje ndërkombëtare. Kosova do duhet ishte shpallur shtet ndoshta që në 91-shin, aq që në 81-shin, kur shqiptarët e Kosovës dolën dhe kërkuan Kosovën Republikë, por nuk mund të bëhej pra pa mbështetje ndërkombëtare. Pse opozita në Kosovë nuk ua qartëson le të themi njerëzve këtë edhe më thjesht, apo ajo ushtria digjitale e kryeministit Kurti dhe vetëvendosjes është gjithmonë disa hapa para? Sepse kjo është një logjikë shumë e thjesht,
për të kuptuar, apo jo, nga njerëzit e thjeshtë. Jo, natyrisht, edhe duhet të ishte shumë thjeshtë, por është pak më ndryshe. Sporin e kemi parti politike që ka fituar më shumë se 52% të votave, dhe kjo ka kriju një shumicë shumë të madhe. Ata kanë një propagandë shumë të fuqishme që është me këtë armatën e pandershme online, që është janë tepër aktiv. Dhe është e pabesueshme sa shumë kanë mbërri me i bindë qytetarë që këta janë, që ato që ka përbojnë është interes të Kosovës dhe në partneritet në bashkinë të kontare, që nuk ka qenë kur situata. Partitë opozitare janë përpjek vazhdimisht me i bindë dhe nëse i shqyqen të gjitha prononcimet të dyne, më rësatë që kënë qenë fuqishme ato, janë friksu për partneritetin e rrezikuar që po bëhet nga partia në pushtet. Deri tash nuk kanë pas sukses. Tash po hyjmë në një fazë dhe më të rrezikshme, ku për populizmin e tina i mund të stenej edhe më shumë mënyrë, të fitoj edhe më shumë vota, që rrezikon edhe më shumë Kosovë. Ne kemi pas të drejtë, që është tha Linda, që të farit mos kemë të okupuar kur. Ne jemë kemi qenë, jemë pjesë të Shqipërisë. Ne jemë Shqipëri. Në vitin 1912 ka qenë e padrejt, pas masakrat e Drenicës pas luftës së dytë botënore, mashtrimin gjatë luftës së dytë botënore, ka qenë e padrejt, edhe marrëveshja Rambujës ka qenë e padrejt, por ne ju kemë besu partnerëve, ju kemë besu Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ju kemë besu në Rambuje e kemë fitu lirinë, as pak o jahtisarit nuk ka qenë e drejt, por i kemë besu Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe vendeve tjera alata, dhe kemë fitu pavarësinë. Ne duhet vazhdojmë në 2000 vjetë, faktën në 2000 vjetë e fundit, politikisht kur publik i shqiptar nuk ka qenë ma shumë ma mirë i rështuar dhe partnerët ma të fuqishëm që me të vërtet kanë luftu dhe doon ma të mirën e Kosovës dhe doon që Kosovën të fusë në gjithë mekanizmat euroatlantik, po flasë për NATO-n. Mirë por në këtë vazhë, padrejtësit shekullore që janë bërë ndaj publik të Kosovës, koha ka dëshmu se ne ato padrejtësi mund të korektojmë vetëm kur në krah kemë Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe vendet tjera aleate. Exact. Britania, Rusia, Gjermania, Fransa dhe tjera. Exact. Në Kosovë, për ta përmbyllur, në Kosovë, që 3 vjet është një frym e të mërësisht e rrezikshme e qeveritarëve, një frym anti-evropiane, retorika aty në gjithçka është kundër politikave evropiane, kundër politikave amerikane. Fyrjet e ty në për zërtar shtetit, duke filluar nga sekretari Blinken në ato komentet e ti, të zërtarve tjerë të departamentet, është e të mërshme, nuk reflekton popullin e Kosovës, nuk reflekton djenjën e popullit të Kosovës. Nëse të gjën zërtar të shtetit, bashkëpunëtor të kurtit, të kryojnë për shtypjen se janë inspektor të përgjithshëm të veprimeve të BE-s, prononcimet e zërtarve të BE-s, nëse janë të pasakta, ta do të duhe që të vendosin komunikim dhe të korrigjojnë ato, por jo të fyjnë, të shojnë dhe për gjithdo gjo që po ndohë, për gjithdo patëket që kanë qytetarë, me gjujtë pajnë për të tjere, të partnerën të kontarë, të të huaj, se këta të huaj po kërkojnë, dhe bile, lojalitetin që kanë politikanët ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës, ndaj NATO-s, kanë fillu ta interpretojnë si që është steriliteti e njerës që sot janë lojal ndaj partneritetet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, janë servil ndaj të armës të vendi, dhe ndaj askujt tjetër. Në fakt, është e qartë që mbështetja dhe vazhdimi i koordinimit i mbështetje si, mund të avëm emri si të duam, me Shtetet e Bashkuara dhe me Perëndimin është jetike për Shtetin e Kosovës dhe le shpresojmë që do të davaritet kjo propaganda dhe njerëzit do të hapin sytë për të parë. Avni Arifi, unë të falenderoj shumë që ishe me ne sot. Të falenderoj shumë. Falenderit shumë. Falenderit shumë. Mishtemi, dhe nuk është vetëm ky problemi që ka Kosova. Viti shkollor, po afron, kanë ngelur pak dit tashmë, dhe ashtu si edhe vitin e kaluar, vazhdo në njëti problem me mungesën e teksteve shkollore. Qeveria Kurti bëri një ndryshim që lidhet me financimin apo subvencionimin e tekseve shkollore dhe në fakt ka bërë një rëmuj të madhe dhe ka hapur shumë më shumë probleme. Pikërish për këtë, ka folur Jahona Lushaku nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Për herë të dytë, Kosova është ka me pas një metodë
tjetër të furnizimit me libra, çfarë ka qenë obligim ligjor i ministrisë për t'i rezervuar librat, për t'i siguruar librat, edhe kjo faktikisht flet për paaftësinë e kësaj qeverie për t'i furnizuar fëmijët me libra. Në këtë kuptim ata ja kanë gjuajtur përgjegjësim prindërve. Sot nëse shkoni në librari nuk ka libra të botuara, sepse edhe shtëpisë botuese nuk kanë qenë të informuara me numrin të cilat ato duhet i bëjnë. Prandaj sot Kosova disa prind kanë filluar të subvencionojnë, por nuk ka libra për t'i blerë. Dhe kjo është krejt paradoksale dhe flet për paaftësi të Ministrisë Arsimit. Dhe këtu do të mbyllim Balkan Update edhe për sot. Vazhdoni të qëndroni me ABC News në radio, në televizion dhe në platformën ton abcnews.al, ku të gjeni edhe informacionet më të fundit në lidhje me vizitën e kreut të CIA-s William Burns në Kosovë dhe takimet e tij. Dim deri tani që është takimi me presidenten Vjosa Osmani, do të shikojmë në vazhdim. Bashkë do të shihemi përsëri nesër, deri atëherë, miropafshim.